Po, për fatë keq, mendoj se ne, si popull, jemi të vetmit që dëshmorët i përkujtojmë vetëm dita e dëshmorëve kur vinë. Edhe atëherë në kujtohet se ka të ramë që kanë dhënë, se kanë sakrifiku jetën e vetë për lirin e popullit vetë, për të mirat, për të ardhmen e kombit vetë. Politika shtetërore, ose politika shqiptare nuk ka bë as pak për dëshmorët, për familjet e tyre, për invalidët, gjithashtu edhe për ushtarët e UÇK-s. Të folet për dëshmorët është paksa komplekse, sidomos në kushtet tona në Maqedoni, për arsye se ne mendoj se ka u bën di dekada që ata njerëz kanë dhënë jetën dhe ne ende nuk kemi as ligj, as nuk janë sistemum. Imaginoni një popull rreth 1 milionsh në Maqedoni, nuk është në gjendje të mund të rregulloj statusin ose të përkujtoj për çdo ditë më pak se 100 familje dëshmorëve të luftës fundit, konfliktit fundit 2001-shit. Mos flasim për shembull për invalidët dhe mos flasim për ushtarët. Po në rend par dëshmorët meritojnë respekt për çdo ditë 365 ditë të vitit, jo vetëm një ditë kur është dita, kur është përcaktuar si ditë e dëshmorëve. Sa kjo është respektuar edhe sa jepet angazhim rreth kësaj çështje, flasin vetë faktet. Do thonë ne kemi si familje të dëshmorëve, kur ju bat një, si thëmë, një koncesion, një emir, ajo trombetohet në mediume, si kur është bën diçka, a është bën një punësim, a është bën një avansim, a është bën një ndihmes, në vend se të mund të ajo familje tjetë në piedestalin më të lartë të atij populli, qoftë në aspektin material, qoftë në aspektin institucional. Ne në asë një anën, në asë tjetërën, nuk i kemi të siguruar këto njerëz. Zaten, jemi, mendoj se jemi i vetmi popull që nuk i marim konsiderat jetët e njerëzve dhe prandaj edhe e kemi situatën kështu si e kemi. Një popull që nuk e konsideron sigurinë e vetë, a gjithëherë e ven në pikpitje lirinë e vetë. Dhe thonë, dëshmorët ishin ata të cilët e sakrifikun jetën e vetë për arsye të konsideratës ndaj sigurisë të kombit për të siguru lirinë e këti kombi. Mirë po ne jemi të kompleksuar nga politikanë të cilët nuk kanë preokupim zgjedhjen respektin ndaj dëshmorëve, për kanë preokupim karierat edhe mirat materiale të pushtetit që e marrin, që e përfitojnë nemën të dëshmorëve, nemën të luftës, nemën të asaj sakrifice. Unë dhe kisha thënë vetëm me një shembël të ilustrohet, dëshmorët dhanë jetën për të pas ne e lirinë dhe sigurinë, barabarsinë këtë shtetë. Ju mund të krasëni dhe të shifni, të shkëni të pravojni një politikanit shqiptar të i thoni të jep karikën për lirinë ose për interesin e kombit. Nuk është një gjendje taboje. Dhe në thonë, nuk është e pa justifikueshme sjellja e politikanëve shqiptarë, sidomos të ne në Maqedoni, po unë konsideroj se edhe në Kosovë është e njëjta gjënë, se nëse kemi në familje dëshmorëve që janë në kësi halë, në kësi situate, që nuk kanë përkujdesje institucionale, nuk kanë eksistencë, luftojnë për eksistencën materiale fëmijët e tyre, edhe nuk mund të gëzojnë për çdo ditë sakrificën e respektin për sakrificën e familjarëve të tyre, qoftë prindi ose vllai ose më i afërm i familjes, atëherë folim për një shoqëri e cila është dekoncentruar dhe nuk e ka fokusin te vlerat sublime të një kombi. Nga ana tjetër të ashtuquajturit Branitella Maqedonas gëzojnë benefite të ndryshme nga viti 2002. Pse u lejua kjo padrejtësi? Unë përsëri do të them se është faji politikës, por këtu kemi faj edhe gjithë shoqëria. Më thonë, nuk përjashtohet askush që nuk e ngre zërin për një padresi e cila është evidente edhe e cila është e drejt
që e garanton ligji, e garanton kushtetuta, ndërsa ne nuk e gëzojmë atë punë, dhe nuk e gëzojmë vetëm për faktin, pse kemi klas politike e cila nuk ka kapacitetin atë që thash më parë, që për në momentet caktuara, kur nuk mund të ashti një proces dhe të zgjedh një çështje, ti thot karikës këtu i bëj një pik dhe të rriqet nga karika, nga fotelja, nga posti, për arsye se çështja është mbi gjitha. Dhe këtu del e kundërta, se si çështje kryesore, politikanët shqiptar kanë vënë karrierat e veta dhe kanë lënë çështjet nacionale, çështjet si çështje ligjit të ish ushtarëve të OÇK-s, si çështje trendit ditë. Që nga viti 2010, dhe më thonë dalimi i klasës politike Maqedona dhe dalimi i klasës politike shqiptare mund shifet pikrish për mes prizmës të veprimit të këti li, kësoj qështje. Që nga viti 15 janari vitit 2010, klasë politike Maqedona e majtë dhe gjatë u bënë bashkë dhe murën një vendim në parlamentin e Maqedonisë për unë miratun liqë për atat cilët morën pjesë në konfliktin e 2001-shit. Dhe unë mund tëmë se ta shenba di dekada, në thënë nga 2001-shit dheri sot ka mbi 18 vite, nga 2001-shit dheri sot janë 19 vite, prej miratimit të ati ligji, dhe ne nuk kemi asë një herë nuk kemi koordinim nga politikanët shqiptarë, panvërsisht cilit të bërë i takojnë ato, që të mund të qështje të venë në rëndite dhe të mund të jese qështje e debatit politik, për arsye se ajo liqë, ajo qështje ka bazë në kushtetutën e Maqedonisë. Kushtetutën e nënti kushtetutës Maqedonisë i trajton, i definon qytetarët e këti shteti si qytetarët barabartë për para kushtetutës dhe para gjithë ligjeve. Dhe me thonë, nëse ne kemi vendosë, kemi pranu që të bashkjetojmë të shtetë, ne nuk kemi kundër që pse branitelat kanë, pjestarët e Maqedonasve kanë ligjë që nga 2010. Mirë po, ne dumë trajtimin e barabartë, se ai ligjë e ka burimin të konflikti me ne. Dhe me thonë, me ishtë pjestarët të UÇK-s, që faktikisht e ka konfliktin me shqiptarët. Dhe është e pa justifikushme heshtja e politikanëve shqiptarë dhe sjellje e tyre në të mënirë që gati di dekada nuk ka një qasje serioze, nuk gjenë zgjidje kjo qështje, por tentojnë që është edhe më e keqja se vetë politikanët shqiptarë tash tentojnë që këtë qështje ta marginalizojnë dhe ta futin në qështjen e zgjidhun vetëm për mes punësimeve. Punësimet janë e drejtë, ligjore dhe kushtetuse e çdo qytetari të Maqedonisë. Kjo e drejt, është e drejt e veçant. Këtët drejt të punësimit e gëzojnë edhe e shfrytëzojnë edhe branitelat Maqedonas. Mirë po, e kanë edhe ligjin. Dhe më thë që i bie se edhe shqiptarët janë qytetarët barabartë të këti shteti edhe e drejtën e punësimit e kanë të drejt të garantuar me kushtetut. Ndërsa e drejta e ligjit për UÇK-n është e drejt e veçant që bëron nga pikrish nga ligji, nga neni nanti i kushtetutës dhe nga mbiratimi i fuqizohet me mbiratimin e ligjit për branitelët Maqedonasë. Ju keni hartuar edhe një ligjë për statusin e UÇK-s. A keni biseduar me partitë politike për mbiratimin e të njëjtit dhe çfarë përgjigje keni marrë? Po, unë si individ me disa shokë vitin 2007, në momentet kur ishte në qeveri PDSH-ja dhe BDI-ja diskutonte me VMR-n për koalicionet tërshme, atëherë me njerës të cilët bisedojshin ram në Dagorci që të përgaditët një draft të teksti ligjit dhe unë u akum dërzu delegacionit atëherë që ka bisedu me VMR-n. Por, për fatë keqë, asë njëherë ai draft ligjë nuk është bë publikë nga partit, nga ai grupacion politik dhe nuk ka gjetë rrugë në
të institucionalizimit. Unë këm vazhdu pastaj që të, në mënirë individuale edhe grupore me disa shokje të mamë të çështje gjallë, që mës të futet në hares të politikë, me qëllim të politikës, edhe kam vitin 2016 edhe 2017 kam zhvillu kontakte me gjithë subjektet politike, këto që janë tash edhe ato maherët që ishin. Deklarativisht ne është interesante se gjenë gjithëherë për mbështetje. Asnjëherë nuk kanë guximin që të refuzojnë të japin mbështetje. Mirë po, nuk gjenë nga dishmëri që kjo çështje të kanalizohet në aspektin politik që tjetë një e pak kapërcishme në konstituimin e institucionëve. Këte nuk e gjenë në asnjën nga subjektet politike dhe prandaj edhe jo rastisht kemi ardhur në këtë situatë. Unë ju them se ne kemi tentuar që të bëjmë analiza, të bëjmë angazhime në drejtime edhe të ndryshme përmes avokatëve që ta çojmë çështjen edhe në gjykatën kushtetuese. Edhe kemi bërë disa parapregaditje, kemi bërë disa konsulta dhe nuk kemi dashur asnjëherë që kësaj çështje t'i japim konotacion të afirmimit, vetëm të afirmimit, por kemi dashur që të kanalizohet dhe të merë epilog. Ate nuk e kemi pa ende dhe vazhdojmë të bëjmë kontakte që të mund një ditë që të kanalizohet edhe përmes procedurave juridike dhe para gjykatës kushtetuese, edhe përmes proceseve politike në Kuvendin e Maqedonisë me mbështetjen e partive politike shqiptare edhe ative maqedonase. Ne kemi bërë kontakte edhe me Tujt, me përfaqësues të ambasadave të huaja, ku gjejmë mbështetjen për mënyrën e zgjedhjes, mënyrë politike, në një mënyrë jo me si ta me shumë zhurmë dhe me pretendime për përfitime politike. Mirë po, për fat keq jemi këtu ku jemi deri sot. Si mendoni se mund të zgjidhet kjo çështje? A mundet politikanët aktuar shqiptarë të rregullojnë këtë çështje? Për fat keq, nëse deri vitin 2016 çështja e ligjit të UÇK-s dhe UÇK-ja ishin si shans për të marrë mandate dhe për të marrë pushtete, marrë pushma, çështja e ligjit për UÇK-n, dëshmorëve, invalidve dhe veteranve është shëndruar për ne si handicap, se në momentin kur ne tentojmë shof ditë kove të fundit, kur tentojmë që të bisedojmë me përfaqësues politik, disi përjashtohesh nga komunikimi, në heshtje përjashtohesh nga komunikimi. Dhe unë apeloj të gjithë bashkëluftarët, të gjithë shqiptarët, të gjithë intelektualët, të gjithë profesorët me cilët ato që do ndëgjojnë këtë intervistë din, këm pat komunikime herën e parë dhe herën e ditë tretën mos më kanë hap telefonin ekspert juridik, cilët kam dashur ta konsumoj përvojën e tyre për të kanalizuar çështjen. Kjo nuk është çështje personale, kjo është çështje kombëtare. Sot ne kemi një grup të njerëzve që kanë sakrifikuar jetën, disa kanë dhënë gjymtyrë të trupit, disa kanë pështuar falë fatit, dhe nuk duhet ne të lejojmë që përsritet historia. Ne statusi i ish pjestarve të UÇK-s sot i njën statusit të balistave vitit 1945. Atë e dini si ka përfundu çështja e balistave. Një pjesë e atyre balistave që nuk kanë pranu të integrohen në partizan, janë përshkatu. Një pjesë e tyre janë internu, një pjesë e tyre janë burgos dhe pjesë e majë madhe janë shpërngul në Amerikë ose në Turqi ose në shtetet evropiane. Sot, nëse mërni të analizoni statusin e ishpjestarve të UÇK-s, i njën ati statusi të balistëve, balit komtar, aktivistëve, luftarëve të balit komtar. Në thënë, ato atëherë, nëse në një sistem komunist mbetën pa liqë, nuk e kuptoj pse sot, në sistemin demokratik, me një çështje ku ka përfunduar me marrëveshje, duhet trajtohen ish-luftarët e UÇK-s, dëshmorët, invalidët, njëjtë si kur janë trajtuar nga sistemi komunist balistët.
Nëse punësohet një ushtar, duhet ta mshelegojnë. Jo, punësimin duhet ta kuptojë çdo ushtar, se e ka të drejtë ligjore, e ka edhe emnimin në post, e ka mbi bazën aftësive të veta, jo mbi bazën e korruptimit me vend pune dhe të heshtje, kur është çështja e ligjit, tu që kësë nuk duhet të heshtë askush. Mas pakti i shushtarët, mas pakti intelektualet, po unë tu pa tjetër të falenderoj, sidomos mediumin lajmë, edhe gjithë mediumet tjera elektronike, edhe ato të shkruara, që gjithëherë kanë gjithë hapsin për të mbështetë këtë kaus. Faleminderit. Faleminderit.